Pikërisht edhe nga institucionet të mos presin se vetëm se dikush është i suksesshëm në kompaninë e tij, në një qeveri, ai do të mendoj për Kosovën. Domethënë duhet gjithmonë të ketë vëmendje për këtë. Mirë po, kjo lidhje, ky potencial i diasporës, besoj që i ndihmon vendet tona në rajon, Kosovën që ta bëj hapin e madh përpara. Qoftë në zhvillim ekonomik, qoftë në afirmim politik, në shumë sfera. Domethënë kemi një burim shumë të fuqishëm, deri diku e kemi shfrytzuar, duhet të shfrytzojmë besoj shumë më tepër, edhe të dy anët duhet të hedhin idetë e tyre për këtë.